7 marsi, dita e mësuesit shqiptar do të shënohet me një program të begat kulturor dhe artistik nga anaj qëndrës për kultur në Gostivar. Do t'jepët ekspozit dhe do ndajnë mirë njohje për pishtarët dhe veteranët arsimit. Gjatë prezentimit të programit për këtë datë të rëndësishme, Hod Miftari, drejtori qëndrës për kultur në Gostivar, tha se ndërthurja shumë dimensionale, me surpriza të bukura nga ata që do ngjiten në sken për të nderuar mësuesin shqiptar. Kremtimi i 7 marsit në Gostivar, e veçanërisht në qendër për kultur, ka një histori që dhe të gjatë me cilën ne organizojmë këtë manifestim, duke i dhënë rëndësi të veçantë arsimimit në përgjithësi, ku popullion për i është mohuar e drejta e arsimimit gjatë ko, me shekuj e vite, andaj që kjo datë për ne është datë shumë e rëndësi, me të cilën nuk do duhet t'jarim figurat që organizuan shkollat e para, si Pandeli Sotiri, Petronini, Luarasi e familje Siriazi, por edhe Amdi Ohrin, Mostarëme, Hoxh Voglin e Haxhi Zekën, cilët minjëherë pas mësojtorës parë në Korçë, hapën edhe shkollat e para në këta anë të Maqedonisë dhe Kosovës. Ne si Qendër për Kulturë në mbështetje financiare të Ministrisë të Kulturës, në bashkëpunim me sektorët artistik në qendrën tonë, kemi organizuar një manifestim të begatshëm kulturor për cilën do të flasin edhe bashkëpunëtorët e mi në vazhdim. Njëherit kemi organizuar edhe ekspozit me fotografi të mësimdhënësve të ndjerë gjatë vitesh, që mos të jarëm kur këta prishtarë të arsimit. Pas të do të ndajmë edhe mirë njohje plaketa për mësimdhënësit e pensionuar gjatë viteve 20-22, pasi 2 vite të koronës që kaluan nuk patë mundësi të nderojmë këto mësimdhënës, kësa radhe do të jepet mundësia që të falenderojmë për gjithë shka që i dhan arsimit në Gostivar. Programi artistik të cilin e kishte përgatitur Vjollca Baftiu Zylbeari, aktore dhe drejtuese sektorit të dramës pranë qendrës për kultur në Gostivar, parashë referat një monolog dhe poezi kushtuar 7 marsit, ditës së mësuesit shqiptar. Nga sektori i dramës, nga e cila unë jam përgjegjëse, kemi përgatitur 3 pika. Në xhënësit kemi diku 20 pjesëmarrës. Te pjesa e parë i kam darë disa nxënës që do prezentohen me poezinë kushtuar mësuesit. Disa nxënës për herë të parë do marrin pjesë në paraqitjen e referatit. Jo rastësisht i kam përzgjedhur ata, se edhe ata më së miri din t'i drejtohen publikut, po gjithashtu ta njohin dhe më së prafërmi historinë e popullit tonë. Ndërsa pjesa e fundit, që është, jo rastësisht e kemi titulluar monologu e zonjës mësuese. Marrin pjesë në nxënës. Do thoni si është e mundur derisa është një monolog. Po, derisa fëmijët, edhe pse secili nga ta e ka unin e tij, ata fëmijë do të funksionojnë si 9 trupa dhe 1 shpirt. Të gjithë së bashku do i tregojnë mirënjohjet, uratat, ose edhe mërzinë e tyre që më nuk janë në bankat shkollore tek mësuesit e tyre të parë. Adis Ismaili nga sektori i muzikës pranë qendrës për kultur gjatë shpalosjes së programit, tha se i njëti do të filloj me intonimin e himnit kombëtar, ndërsa për argëtimin e të pranishmive në skenë do ngjitet orkestra e tonimve të qytetit, ndërsa Ilir Ademi dhe Ëndra Ademi do të sjellin një duo instrumentale. Me himnin kombëtar do të prezentohet Fisnik Ristemi, solisti i qytetit tonë. Pastaj me pikën e dytë kemi orkestrin e të rinjëve, ku kanë dhënë, domethënë, kontribut të madh gjatë provave të tyre dhe të cilët do të mundohen ta shfaqin vetveten e tyre në mënyrën më të mirë të mundshme, ku pjesëmarrës do të jenë Florent Isejni në bateri, Abdullah Xhaferi në klarinet, Fatos Selmani në saksofon, Emile Jupi në basgitar dhe Semi Morina në tastier, me solist Lina Demiri dhe Sherife Sulejmani. Në fund kemi edhe një duo instrumentale ku Ilir Ademi dhe Endra Ademi do të na begatojnë programin ton me një pik të bukur muzikore. Manifestimi i cili do mbahet nesër pranë qendrës për kultur në Gostivar fillon në orën 19:00 dhe hyrja do të jetë e lirë.